Pesë fëmijë të mbetur jetim janë izoluar në kampin alhol të Sirisë, Gjyshërit, Dylber dhe Asie Shuli, nga fshati Zargocan i Pogradecit, nuk reshtin së kërkuari, rikthimin e tyre. Ata nuk pranojnë se mbesa tyre Elona Shuli nuk ka dëshirë të rikthehet, për kundrazi. Tregojnë se dy ditë më parë vetë 17 vjeçarja u kanë thënë si kanë gënjyer, duke larguar përpara se të mbërrinte misioni shpëtimit. Ja sa ka dy ditë që kishte për mesazh tash. Ishim të lidhur tash, na çadrën nuk ishin kur vajt në këta i kontrolluan, i kanë hequr. Atje qenje që i hoqi. Se s'ka mundësi që i mori ata e iku. Edhe kishte shkruar në mesazh ajo. Na morën me zorë, thoshte, po i thoni shtetit vit na gjeje në çadër. Unë u tmerrova, kështu thënë këtu, dridhem si furtekë, frikë kam. Ana thonë që do vinë të vrasin ushtarët. E, unë kam ku të dalë, unë që të dalë, se thanë këta, të dalin e porta, që të i marim. Unë nuk dalë do të tamë, kam 5 fëmijë, unë kam frikë, unë dridhe me tërë, atë vijë shteti këtu, të na gjejët na marri. Gjyqja të regon se Elona është këthyër në nën një vetëm për të birin 3 vjeqarë, por edhe për 2 motrat dhe të vëlanë. Po të ashtë, ato ishin keqë, në ato që njemi shumë keqë, fëmijët i kam të pamundur, i kam pangrenë, thoshte, i kam të gjvejshur. Unë si përbaloj do t'ja me vogër vetë, është, i lutem aty o bëthirje e të vetë i gjejë. Të na i gjejë një satë e mpa e t'i sildi, se kam atë që mos i vdesin fëmijit, a ku dje që rubejnë, dhe thonë kërkon të dali. Ndërsa gjyqi fëmijëve Dylber Shuli, rëfen se i biri krenari, bashkë me të shoqen u largua ndrej Sirisë 7 vite më parë. Aso kohë, morën me vete 3 vajzat, Elonën, Ermën dhe Jursen, ndërsa djali Ibrahimi ka lindur në Siri, po kështu, Elonën e martuan në moshë të mitur dhe soli në jetë një djalë. Aman babi na hiqë, aman babi se, po vojmë shumë të shtektu. Po shpesojnë nga Zoti se të në Zoti inshallah atje dhe që vrjet verdorë. I lutem Zotit, i lutem edhe kreministit të vinë që mos miseli. Te unë të vdes dikit që malu me fëmijit. Dylber dhe Asie Shuli kanë humbur djalin dhe nusën në luftën e ISIS, ndërsa kërkojnë ndihmë nga qeveria për të shpëtuar nipërt nga ferri. Si, si, për babaja ta.